Vështirësitë që po has biznesi fason në vend, bën bashk përfaqësues të këtij sektori me kryeministrin Rama. Në tavolinën e diskutimeve, kreu i qeverisë parashtroi idenë e tij për transformimin e këtij sektori, i cili është goditur nga rritja e kostove të eksporteve për shkak të forcimit të lekut. Sipas kryeministrit, shpëtimi fasonëve është e fuqizimi i markës Made in Albania, e jo më te krau i lirë i punës që ka qenë pika kyçe e operimit të tyre gjatë gjithë viteve. Në shtëpinë e biznesit me përfaqësuesit e shoqatës së industrisë me material porositës si fason për të diskutuar mbi nevojat për transformimin e mëtejshëm të sektorit në shembullin e kompanive lider në sektor, masat mbështetëse që do të ndërmarrim për kapërcimin e sfidave të zhvillimit, domosdoshmërinë të kuptuarit nga të gjithë aktorët e sektorit të faktit se koha e krau të lirë të punës si avantazh konkurues ka përfunduar prej disa kohësh, tani më, dhe ky fakt përballet vetëm me investime në teknologji e inovacion e me paga dinjitoze rrjedhimisht. Për të arritur këtë transformim, qeveria do të ndërhyjë në disa aspekte duke i ardhur në ndihmë fasonëve për 4 pika. Rimbursimi i shpejtë i TVSH-s përmes një kanali të dedikuar për kompanitë të kësaj industrie, ofrimi një mekanizmi lehtësues overdraft për disponimin e shpejtë të likuiditetit, sipas kontratave me porositësit që kompanitë duhet të fusin në prodhim, një garanci sovrane për investime në teknologji dhe inovacion, një skem financimi për ngritjen e një akademie profesionale për manufakturën dhe trajnimet përkatëse në kompani.